Përshëndetje teleshikues të nderuar, mirëmbrëmje edhe sonte pra në studion e Radio Televizionit Mitrovicës pra, edhe sonte si çdo të shtunë rapsodia folklorike. Për shkaqet disa shkaqet personale, shtunën e kaluar nuk është marrë programi drejt për drejt këtu në Odën e Shajirave në rapsodinë folklorike për shkak një udhëtimi urgjent që është dash të bëhet, andaj ju kërkojmë ndjesë me siguri se teknikët këtu bashkimi kujdestar i cili atë natë ju ka knaqë me muzikë folklorike të cilët janë lëshuar nga incizimet e mëhershme. Pra edhe sonte miku juaj si gjithherë vitin e 4-t unë Nasser Fezullahu do t'ju përcjelli së bashku me musafirë këtu në studion e Radio Televizionit Mitrovicës, së bashku me operatorët këtu të cilët punojnë në Televizionin Mitrovicës, me Beqen, Bashkimin, Isakun, me bashkëpunëtore Temi, Sami Vllain dhe Ramon Vllain, natyrisht duke falendëruar edhe Skendes, i cili është sonte kujdestar në kodër të Cernushës ku transmeton në pra frekuencën e Televizionit Mitrovicës. Përshëndetje për gjithë shikuesit e Televizionit Mitrovicës edhe në sistemin kablovik. Desha ti falendërohem më shumë ti Agim Reçanit i cili mundsoi pra ardhjën e musafirëve këtu në studion e Televizionit Mitrovicës. E posaçërisht kam një nder, kam një respekt veçantë që kam këto musafir dëbirin, djalin e të madhit, rapsodit, pra mbretit folklorit, Sali Bajramit. Pra, në hem krasin që, në hem se ke arë Mitrovic. Mirë më rama, mirë se kemi gjithë, falim derit për ftesën. Pra, me kraun tim të djatë me prim është gëzim, bëty që gëzim i se ke arë Mitrovic, dhe sonte me violin do t'i përcjel Feriz Bala, Feriz mi se ke arë. Në hem, është hera parë që i në televizion të Mitrovicës. Po, faleminderit që ke gjetë kohë, faleminderit që ke shprehur dëshirën, që mi kënaqë sonte, jo vetëm neve këtu në studion, po mi kënaqë gjithë mbarë popullin shqiptar të cilët e presin frekuencën e televizionit Mitrovicës, natyrisht edhe që do të shohim në edhe incizimet përmes internetit, edhe përmes CD-jave tjera. Faleminderit e juve. Disa fjalë. Sëpari, ju përgëzoj për emisionin, ju përgëzoj për këtë hapë që keni marë, i përshëndes të gjithë banorët e qytetit të madhë të Mitrovicës, i përshëndes të gjithë shqiptarët në Kosovë, në Shqipëri, në Qamëri, në Diasporë, në Medvejë, në Preshevë, ku do që ndodhen. Pra unë jam Naim Krasniqi, djali Sali Bajramit, vinë nga fshatit Drenoci, komunës Malisheves. Sa për brezat e ri të cilët më pak e din historinë, se për brezat do të thësha në 20 vjeqare për pjetë, s'ka nevojt flasëm shumë për biografin tim të generatat ma parë shmet mjet, sepse sigurisht e din. Ashtu e kam edhe Gzim Bityqin, është një këngëtar i mirë, një djali i ri, shumë i mirë, edhe kjo e ka një loj trashëgimie, sepse baba i ti Nureddin Bityqi edhe është këngëtarë, po kësi hove në dhe rasti kështu të vim, në gjithë së sintarën dhe të marën pjesë edhe kolegët me të cilët Gzimi këndën, ka që kisha për... Faleminderit, me siguri edhe sonte, si gjdo të shtune, e po sa qëresh sonte, do të ndoj, veç mas kështu emisionin e sonte, përse sonte kina me kalla, po jo? Po i shalla. Mitrovic në rejë teli është kënga e partë të cilin do të interpreton ky grup në krye me të madhin Naim. Po da është i duke. Kanë gjallë zemë përë
Vazhdojmë pra emisionin Rapsodia Folklorike, por do të vazhdojmë pas lajmeve. Yeah, God.
Thank you.
periudhën e programit me Rapsodin Folklorike, drejt për drejt këtu nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës, nga mitë nuk nga del bol. O, që ashtu nga ima ju? O, në shalo nga me ju, sa për një ilustrim, gëzim bëty që i kolega im, nuk është djali i Halilit, po është djali i Nureddin Bëtyqit, që thamë edhe më parë që edhe Nureddin i kënën, e përshëndesim shumë, e përshëndes edhe Muharrem Hoxhën, kolegun tonë, një ashtu i përshëndes edhe familjen time në Drenos të Malisheves, po ashtu edhe femit e mi edhe nanën time në Prizren. Po, sa për në shtu edhe, diçka, thot, jemi krenar për ty, babit, të përshëndesim shumë fëmijët e tu, Gentiona, Gentriti, Medina dhe Sali i Vogël. Faleminderit, ju përshëndes edhe unë. Faleminderit. Faleminderit. A dojmë mja kris kongës? Do t'ja nisëm për herë. Fillo. Ah, boy, God.
Faleminderit. Tu ne thonë zdo koment, asë një pik, pasi me dëvërtet sonte ka arritur edhe kulminacioni i gjithave emisioneve deri me tani qenë emituar për mes valve të radio televizionit Mitrovicës. Me dëvërtet Naimi ka bë këto madhështore. Bash me shes një, po. Faleminderit Naimi. Do të... Yeah,
Yeah.
Ja, erdhe dhe fundi i këtij emisioni teleshikues të nderuar ku gjatë këtyre 2 orëve them efektive jemi kënaq me këngë të bukura të cilat i ka interpretuar grupi pra në përbërje të Naimit, Gzimi dhe Ferizi. Ju lumt, faleminderit që ishit pjesë e emisionit, faleminderit që keni dhuruar gjithë popullit, gjithë atyre që thojnë bukës buk, krypës kryp, këngë të bukura. Faleminderit. Për hir të popullit tonë dhe për hir të adhuruesve të folklorit, jemi të gatshëm bëjmë gjithçka me çka kemi mundësi. Shumë faleminderit. Teleshikues të nderuar me një vallë të bukur, të cilët do ta interpretojnë pra Naimi, Gzimi dhe Ferizi. Për gjithë juve teleshikues të nderuar, edhe herë ftoj të gjithë rapsodët, të gjithë grupet, të gjithë individet që të na bashkohen rapsodisë folklorike, t'ju dhurojmë gjithë shqiptarëve atë që e meritojnë, natyrisht se kemi jek shumë dhe atë. Unë me gjithë stafin e Radio Televizion Mitrovicës ju përshëndes, ju uroj pavarësinë të gjithëve, ju uroj gjithë mirat në jetë, rrofshi sa malet. Miru pafshim.